Mbeturinat e lumenjve ditët e fundit kanë pushtuar vijën bregdetare të Durrësit. Shkak është bërë moti i trazuar. Mbetjet e lumit arzen dhe shkumbin që derdhen në afërsitë të Gjirit janë bashkuar me lështërikët duke krijuar një situatë problematike në plazh. Denoncimin në redaksin e televizionit Adrianet kanë bërritur nga banorët e zonës. Ndërkaq ka nisur pastrimi i kësaj hapësire nga rreth 42 punonjës të ndërmarrjes së shërbimit komunal me 12 kamion dhe 2 fadroma. 12 kilometra gjatësi vijë bregdetare deri në shkumbin e Kavajës është mbushur me mbetje inerte, bidon plastik, elektroshtëpiake dhe kafshë ngordhura.